Ishte një projekt faktikisht që datonte që në shkurt kur u shpall ceremonia që ky do ishte viti i Tiranës në kuadër të 100 vjetorit të saj dhe normalisht një projekt që un kisha kohë që e bluaja në mendjen time, por erdhi momenti thash pse jo, ky është viti që të kremtohet dhe të marri vërtet jehonën. Produksioni ishte akoma dhe më i madh, ishte me ato xixat e veta, do kishte vërtet atë jehonën që meritonte një muzikë e bukur, muzikë e dashur me shumë energji. Sepse në vetvete muzika Tiranës e ka konceptin, ka atë melodin e thjeshtë të perceptueshme nga gjithë, po ndërkohë ka një mendim të fortë, të bukur, por që të mban lidhur. Kjo ishte dhe ajo që mua më mbante gjatë gjithë projektit, që normalisht e çova si propozim Genti Rushe, maestro Genti Rushe, dhe e solëm edhe i dham ato ngjyrat e veçanta, atë kostumin e bukur dhe po paja hequr atë xixën dhe atë shkëlqimin që muzika tiranase në vetvete ka. Ti je vajzë Tiranse apo jo? Lindur, rritur në Tiranë. Unë lindur në Tiranë. Okej, tani kur flasim për rrënjë, dalim me Korçën. Korça, patjetër. Po gjithsesi shpirtërisht e lidhur fort me Tiranën apo jo? E lidhur me Tiranën, patjetër e lidhur me Tiranën. Shkonte ky koncert i bukur realizuar për 100 vjetorin e saj. Le të shohim materialin e përgatitur, kemi qenë me kamerën tona aty pikërisht kur është organizuar dje koncerti me të ftuar të paktash numër. Po, është e vërtetë. Kohë të vështira, mirë që ishin edhe ai. Jo, vërtet. Vështirë për të pasur publik. I falenderoj që u bën pjesë. Vështirë për të pasur publik në këto kohë të vështira. Le të shohim materialin dhe kthehemi në studio. Ndërkohë ulemi. Ulemi tash. Mbrëmjen e së hënës, holli i Muzeut Historik Kombëtar u gjallërua nga timujt e muzikës popullore tiranase të ndërthurur me muzikën jazz. Një koncert i sjell nga mezzosoprano Vikena Kamenica, e cila, si shumë nga artistët shqiptar, u ngjit në skenë pas muajsh të tërë shkëputje për shkak të pandemisë. Për Vikenën, ky koncert vjen si një test i kaluar me sukses në këtë kohë të vështirë për eventet kulturore. Është një koncert i dedikuar totalisht Tiranës time, i është i dedikuar historisë të muzikës të Tiranës time, pse e them Tiranës time, unë jam e lindur dhe rritur në Tiranë, dhe normalisht muzika tiranase më ka shoqëruar gjatë gjithë jetës time. Koncerti Nur i Bukur të Kara vjen si një dhuratë për 100 vjetorin e Tiranës, i konceptuar dhe ideuar për të dedikuar të rësish kryeqytetit. Kësaj mbrëmje të veçantë ju bashkuan tenori Kastrio Tusha, pianistja Merita Rexha Tërshana, si dhe kuarteti i harqeve të radio-televizionit shqiptar. Vikena është me një karrierë jashtëzakonisht të madhe artistike, është artiste që i lëvron pothuajse të gjithë zhanrët. Prandaj ajo ka dhe guximin që ta marrë këtë stilik, sidomos këngën popullore tiranëse, që është aq e veçantë dhe me aq melizma të bukura, dhe ta kthej në formatin e një jazzi, pothuajse klasik. Janë meloditë më të bukura tiranëse, duke filluar nga Mori Vjollca, këngë shumë të bukura që i njohim, që na merr malli shpesh të dëgjojmë, po këtë herë do të dëgjojmë. Ndryshe. Në një numër të kufizuar të ftuarish, koncerti Nuri i Bukur të Kara u prit me emocion dhe duat rokitje nga të pranishmit. Poshtë nga kjo pandemi, bëri bashkë gjithë të njerës, bërë në gjithë protokolleve dhe që zgjodhim bitë gjitha dhe Muzeun Historik Kombëtar. Dhe ishte një mbrëmje fantastike dhe ka më bukur se sa 100 vjetori Tiranës i festuar kështu me muzikën tiranëse, po në të gjithë ritmet e fresta të jazzit. Edhe ndryshëm nga jeta koncertale e saj prej më shumë se 20 vjetësh. Dhe po iki me mendimin që mund të vazhdonte shumë gjatë, më duk si një natë kështu pa fund, por ja që erdhi fundi. Nuk e kisha menduar kur në fakt, që Valizakja mund të interpretohej në atë mënyrë, shoqëruar vetëm e timpani dhe drum, dhe gjithashtu dhe sidomos kënga e mbylljes, për Fëllon Fëllon Zanuj, përfundimisht Vikena është një interprete krijues, ajo nuk është thjesht një këngëtare, ajo krijon gjatë gjithë momenteve të interpretimit. Ky koncert i rrallë, ku ndërthuret muzika popullore tiranase dhe ajo jazz, duket se ishte piknisja e shumë eventeve të tilla me në fokus muzikën e mirë. Ky
ishte materiali, sa qefë, të kishin qenë të gjitha aty të shikonin këtë koncert bukur.